Mbi Podgoricë fishekzjarre feste. Kështu në kryeqytetin e Malit të Zi po kremtohet rënja e qeverisë. Deri te votimi me 43 vota për e 11 kundër të premtën në mbrëmje, erdhi pas më shumë se 6 orë debat. Nismetari këtij emocioni Dritan Abazovic, që edhe vetë ishte zëvendës kryeministër, thotë se ekzekutivi në krye me Zdravko Krivo Kapiç duhet të binte për të ardhur në pushtet një qeveri pro-evropiane. Politikanin nga Ulqini mund të bëj histori duke u bërë i pari shqiptar kryeministër në Republikën Malazeze. Vetë se kur pyetet për këtë, ai jep përgjigje të rezervuar. Herët ish me fol për atë gjë. Shumë herët ish me fol, nuk e shoh në këtë. Pse duhet me prit vendimin e kuvendit? Por deputet tjerë thonë se është pikrisht koha që Abazovic të bëhet kryeministër. Dua që mandatar dhe kryeministër i ri Malit të Zi të jetë Dritan Abazovic. Rrëzimi i qeverisë që e kishim deri më këtë katër shkurt nuk është apokalipsi. Do të votohet qeveria e re e cila do të jetë shumë më e mirë se sa kjo që e kishim deri më sot. Konatar që është në kryetari nismës qytetare Ura të Abazovicit, tregoj se të shtunën nisën bisedimet preliminare për të siguruar votat për qeverinë e re të Pakicës. 41 vota duhet që ekzekutivi i ri të konstituohet. Parlamenti në Podgoricë ka 81 ulse. Do të vazhdohet ajo që Dritan Abazovic i ka bërë deri tani, e që është luftimi pa kompromis i krimit të organizuar dhe korrupsionit. Se bashkombasi i tyre potencialisht mund të bëhet kryeqeveritari Malit të Zi, i ka gëzuar deputetët shqiptar. Njëri prej tyre thotë se do të vazhdojnë që të luftojnë për të drejtat e shqiptarve në Mal të Zi. Ne do të dëshironi të kemi 4 mandate të garantuara në kuvendin e Malit të Zi, duhet të arritur me 54 vota në kuvendin e Malit të Zi, dhe në situatë kur një qeverisje aktuale ka do të ketë 41 apo 44 apo edhe më pak vota, tu duhen më tepër partnerë. Pas ditës së votimit të mosionit të mosbesimit të qeverisë janë 30 ditë tjera deri kur duhet të zgjidhet ekzekutivi i ri.